Draw? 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 What? Draw? What the? What? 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 Edhima, që kemi veçderë sa me ndërprej që i cekuencë mi u kalëzu që shtash është ora 10, jem stacion Prishtin, e autobusi i parë për të tovë është në ora 1. Kome prit 3 orë shtë, kome tesh, po më fajnë, ajte vazhdojnë e shtash sekuencën. Mërita në Tetov. Hira e parë që po vinë Tetov, edhe më kam shenë vështë se në malë ku më kalu ka Lubeteni për me ardhën këtë. Po. Jeta e vlogerit. Nëse hira e parë është, edhe tash do të me prit fatonin. Do na me metë qëtë të rrethit e mema dhe me prit. Paton, paton, paton. Hajde prejtëm. Come on, Al frizurën. Oh. Frizura. Po me frizurën ka kamerë. Taxi freeze. Veçanë me telefon, ha? Qere, hajtë këj gosivarit, po unë i Kosovës që jëmë në Mitrovicës atje ku marë. Këpi Mitrovicë, garë të e mu ma bo këtë dalë. Si më gjithë dhe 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 dhe. Sënë e vla pite të ove nuk një. Si me vla kësham, une. What the fuck, ka dule, ba vla. E shkrujt në pizatit. Fatoni, Roni. Fatoni, Roni. Nësë ke lujnë dardane? Po. Shkina luj ba. Po, e luj. Rruj, rruj e së të në shkel. Rruj. Pra në me të shkel mini Cooper, jo vla, vraj vete. Jo, kovdyshe, ma i. A ve së rruj, e ba, ti si duke, shra ti das? Jo, ka kap dili pak. Shumë sik. A ta jetë, tu pas ka në rrit flëk të këgja shumë. Prej, pra. E koment të jorë. E dhore të bëj qëto se krej të bënëm qitë pjesë. Jëmë këtë të qëtash banes me Amirin, Fatonin edhe Ronin. Edhe qëtash po vjen pjesa e live-it që atyre është në brejtë. Qëtë shumë Amirin, unë është me po? është live stream-i që atyre, ma erë të bënim në live stream na. Edhe në vlogën e Fatonit i kënë e do bëste edhe mendime edhe parashikime. Unë i ku do bëste di që në e interesant. Kështë gjënë, ja. Dëni me këshyrë. Kena bo bust, këshirë një vlogën e Fatoni për boste. Liku në gjeni në description, garantit. Garant, po ma mërmenja që e shvec. Ani në hajtë po buna i mirë, për shpëndojnë në description. Bërë se qyte! Bërë se! Ama, unë mendoj. Mendoj. Hajtë ditën e mirë, falim dhe. Wow, shmalluje! Wow! Round 1, entertainment at its finest. Shumë mirë ju nga lujnë, edhe po luftojnë, edhe po rrejnë grushta, edhe plus Dejji Ashiti hunën Jack Jacob. Po prapë se prapë dominim prej dy polve. Let's go Dejji. Tum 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 tum. Edhe pse na Jake Paulën e kena shtim. Se ne, pa diçka jom, a diçka jom i knoqën, që bilet që kjo entertaining, jo si ato fajtat për para. Që kjo shumë entertaining është. Super o ka shkën edhe hajtë të këshirëm rëndën e dytë. Dima, veç dhe shtam jo tregu që Dejji Hupi e la e gjujte peshkirin trajneri tina. Kër një trajner e gjumë peshkirin do me thonë ekipa për dërzohës. Për shkak se jo ka hup keq. Dejji u lëzë shumë, janë isi shumë mirë po u lëzë shpejt. Jake Paul e majti mirë edhe fitoj Jake Paul. Oni jo mi parim para shikime. Për shkak se ma herët e gjeta. Masani është Fatoni, Roni edhe më fund është pra Amiri. Për shkak se para shikimin e ka bo për Dejjin. Respekt për Dejjin për lujen që ka bo. Po
kondicioni e upim. GG's, respekt për të dytë. Tash, të presëm KSIP Logan! Unë e këmë bu parashikim KSIP, të këqyrëm tash. Po interesant, dull Jake me full fjalimin mas Lewis edhe plogë mërshin e vetë. A kur hini me full dëgjë mas Lewis, ka e respekt krejt, po më fund prap gjujti këngë, që ke up, come on man. Po, LA a lupi Jake Paul challenge, i drupi Chris Brownit. Basketball, ama basketball. Jo, basketball ace families. Edhe Chris Brownit dhe basketball? Jo, Chris Brownit një këndër një në box. He didn't mention it. Yeah, se Chris Brown ka dosh me luftu me Soldier. Okay, ba, ma he didn't say, nuk tha boxing match, që mund edhe hajgare me par. Se di, të shumë. Të shumë, ne? Të shumë. Hajde ta shtina Logan edhe KSI. Hajde. O KSI, garam. No. Logan. Logan! Stash, KSI o që tash e një si rundi i trevish, u bu di qka interesant në masë mundi i dytë. Hajde! Hajde dhe 30 sekunda, hajde! Që e faksi i Logan Paul, no. Hajde, hajde, hajde. Oh, bje bro. Bravo. Knockout-o. Shko interesant, vetë Shagoni ka thënë që ka me fitu JJ. 17 sekunda, no, Logan. Oh. Majta. Oh. Bravo, hajde. Shumë direkt. Shumë pik ka marrë shtash. Shumë direkt. Ese pik, po edhe shumë. E hupi krejt, po. Si do mend këtë dhe. Trukin se në mbas. Po më duke të parashikimi jam, wow. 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 Bravo. Më zëmë zuj që e kanë gjujt për shkirin. Zire feri i ra të krej, i ta kjesaj. E fitoj që i gjinj. Okej, okay, mas pari të tregoj për parashikimin tem. Të vlogu i fatonit këra bo se cilë parashikime, one fatoni, Rone dhe Amiri, këra bo parashikime për lojt Deji vs. Jake Paul, edhe KSI vs. Logan Paul. Edhe këna vendos se cilë kur kom e knockoutu, ose që shkom u kry loja. Edhe one parashikimi jem, kom thonë pra që kom u konë. Deji vs. Jake Paul, Jake Paul kom e fitu në rundin e 4 me knockout, ndërsa për KSI vs. Logan, kom thonë që KSI kom e fitu me pik pas rundit 6, pi bjen masi që të kryet loja. Edhe një me, për me i pa krejt parashikimet edhe me pa vlogon i fatonit, linkun e keni në description, gjithashtu bashkë me linkun e vlogo ta miret. Edhe tash të parashikimet, one kom thonë që Deji kom e hup në rundin e 4, a i ka hup në rundin e 5 me jo me knockout, mirë po ka hup me dorëzim. Ndërsa për KSI vs. Logan, kom thonë që kom e fitu me pik, edhe si pas për fundimit u dokë që po shkon që ashto me pik. Për që ato i më gëzu që shto, edhe për që ato ku menu që para që kimi jam, ka shkon në këgja mirë. Kështo që të këqyrë më tash që shpe dele rezultati për i gjyqtarve. Kuuu! Me ma gjik rejt! Me ma gjik rejt! Që për i merë kjo farë, ti me prezentu si topa. Hajde. Ejaj, vrejtë që edhe Luken edhe Jake që të në gjak për i unë edhe dy të shenë. Kështë ma lërë me i qitë gjokë, hajde? Nda shte e kajrat sensitivit, jo. Po va, hajde? Po, pjom të rëndri, no? Hajde? No, 3-4 shë arra. No, no, round 1, round 2, and the round 5, perfect. Round 3, round 4, and the round 6, i ka fat, va. Ama, puna është që Logan e pati parën e le dytin shumë të fort, pasin mesatarë. A treti të patëtin fort, KSI, a gjashtin dominim total, kështu. Po fair play është edhe kam fitu pare dyt. Hey man, high five, we just made a lot of money, high five, we have a fist bump. Ladies and gentlemen, after 6 rounds of action, we go to the scorecards. Referee Gareth Morris scores at 58-57, he has our KSI. KSI është një dërë, një ma shumë. KSI me pik! Draw! Draw? Draw, what?
jaw? What the fuck? What? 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 Okej, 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 edhe një shpjegim tjetër do na më bëj çto. Për shkak se jena çudit te për shumë, më ndoqë të çudit krejt bota me çit rezultat, është se në fillim gjyqtari parë ka thonë 58-57 për KSI, në BBN KSI është një pik avantaj. Nërsa dy gjyqtarë tjertë ka një pik të barabarta, 57-57 edhe 57-57, edhe me një logaritit shpejt, i bjen që është rezultati përfundimtar 172-171, që BBN me pik ka fitu KSI. Edhe për që ata ju më gëzu që edhe parashikimi jam dull që me pik me fitu KSI, për edhe një të në kohë unë ju më konë për KSI në gjashtë këti fajti. Mirë po, në fund, dull që është barazim, edhe kretina që di që ju dollë barazim, përshak se nuk e kina ditë regullën e boksit, që nëse 2 prej 3 gjyqtarve thonë që është e barabart, atëre del majority draw ose majoranca e gjyqtarve e jeb barazim. Edhe që kjo është regull e boksit që se kina dit. Mirë po, që kjo dojnë barazim që mundu me thonë është krejt e logarit në për më bori match edhe me fitu ma shumë. Po, tash të vazhdojnë me vlogën. E një me parashkime, Amir ma i keqë u kund, qëtash e hungre edhe... Ja. A di qa kena me po për humësin? Shërën e të vlogu i patonet. Unë përqejti se tash se më more kontenti. Ja, asë njëre. Ok, atëre të vazhëtim fem. Dima, du me kryu se s'kom shumë me more në telefon. Ja. Ke shumë mirë, jena kloq. Unë e fitova krejt, Amir e upe, shërën e të vlogu i patonet. Për tash për me kryu vlogën, unë e vrava ma shumë dorën që tash për një fanëcenit e patonet. Po tash, dëna... Sa herë që e përmendem një fatunit, duhet ta bësh aty një shigje të vlog i fatunit edhe... Po, tash për me kry vlogën, edhe si shenjë dhe respekti për mirë se ardhe e krejt, fatun me rëqat. Dhe më rafa mu... E kom prit qdo, a? Që të tash do me thonë që... E, pizzi. Po, kjo nuk është dhumë, kjo është kjo mirë se ardhe. Mirë se ardhe, YouTube don't... Something with this because this is voluntary. One voluntary is the member. I want to teach them. And that they go. Yo. Okay, I'm going to buy. I'm buying on the metro. Okay, I didn't buy. Okay, the air being is a project and the measuring. Okay, one. Okay, I'll cut away the profundum. So, that's my problem. 3, 2, 1. I will remember you. Swear to God, that was Katarina. Ajo, ka kon thjesht Katarina. Jep. Po i ke rrug diafragmën. Djerë, ku bo gabim që ku bashkë të dëmë zase patoni më gabim që ta. Ama, this saved the content, to be honest. You're welcome. Njës kam bitë pasarim. E këtu është kam e. Nese, fajnderit shumë. Fajnder krejve për mesarve, fajnder këtë gjithë që e pot, like, subscribe për ma shumë, këshirë një vlogat e këtëne i këne poshtë, edhe, peace! Kur fil me do të cime, edhe keqë, ka pas drogën. Oha.